Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, në prag të vitit të ri shkollor për strukturat arsimore parauniversitare, ka një apel për mësuesit, prindrit, nxënësit, që të respektojnë me rigorozitet masat për parandalimin e përhapjes së COVID-19. Normaliteti i ri na kushtozon të jemi të kujdesshëm në përditshmëri, për ruajtjen e distancimit fizik, për mbajtjen e maskave apo barrierave mbrojtëse në ambiente të mbyllura dhe për kujdesin e shtuar lidhur me higjienën personale. Prindër, kontaktoni me mjekun e familjes nëse shikoni që fëmia juaj ka diçka që nuk shkon. Matini çdo ditë temperaturën fëmijës para se ta nisni në shkollë apo pyeteni nëse ka ndonjë shqetësim. Mësues, tregohuni vigjilent për zbatimin e masave të rekomanduara nga ekspertët në mjediset e shkollës. Për çdo shqetësim duhet të kontaktoni koordinatorin e shkollës, i cili sinjalizon menjëherë strukturat shëndetësore. Nxënës, nëse gjatë qëndrimit në shkollë nuk ndiheni mirë, ju lutem lemroni menjëherë mësuesin kujdestar. Strukturat e sistemit shëndetësor janë në gatishmëri për të përgjigjur çdo problematike, si dhe për të identifikuar dhe izoluar në kohë çdo rast të dyshuar. Por secili prej nesh duhet të jap kontributin e tij për zbatimin e masave në kuadër të parandalimit të përhapjes së virusit SARS-CoV-2. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju përditëson me situatën epidemiologjike në vend. Gjatë 24 orëve të fundit, janë kryer 872 testime për të dyshuar të prekur nga COVID-19 dhe janë identifikuar 164 qytetarë të prekur nga virusi SARS-CoV-2, ndërsa të shëruar rezultojnë 51 qytetarë, duke çuar kështu numrin e të shëruarve në 6494 që nga fillimi i epidemisë. Shpërndarja gjeografike e rasteve ditore vijon si më poshtë. 56 raste në Tiranë, 11 raste në Shkodër, nga 10 raste në Durrës, Korçë, Lushnjë, 8 raste në Kurbin, nga 7 raste në Kruj, Fier, Kavaj, 6 raste në Lezhë, 5 raste në Elbasan dhe Vlorë, 4 raste në Gramsh, 3 raste në Kukës, Matë, Gjirokastër, 2 raste në Berat, Kamës, nga 1 rast në Has, Pogradec, Uravaj Gurore, Vau i Dejës, Bulqizë. Në spitalin infektiv dhe atë Shefqet Ndroqi, po trajtohen 188 pacient, 21 janë në terapi intensive, nga të cilët 7 pacient janë të intubuar. Një 47 vjeçar nga Pogradeci, një 78 vjeçar nga Fieri dhe një 87 vjeçar nga Gramshi nuk e fituan dot betejën me sëmundjen në 24 orët e fundit, me gjithë përpjeket maksimale të mjekve. I shprej ngushëllime familjeve. Ju lutem i kontaktoni me mjekun e familjes ose në numrin e urgjencës kombëtare 127 nëse dyshoni se jeni të prekur ju apo një i afërm juaj nga COVID-19.